epizode, ali za prijašnji nas i ti imam tu mesin tu i pa nam da raje fondi na Kosovar, po šešeri civile, dhe fondi na šešeri së hapur për këtë ftes, për këtë shkoll, për këtë iniciativë. Nuk është hera parë që jam në shkoll, e pranova ftesën me knasi me atë që në vend të një teme të gjë, çfarë do të ishte politika e jashtme e Kosovës, mendoj se duhet të përshëndruar në një temë pak më të ndryshme se shumë të gjë, po ashtu, e kjo është perspektiva evropiane e Kosovës, që mendoj se duhet të jetë theksi i përshëndrimit të jo të opinionit publik, por të shoqërisë kosovare në përgjithësi. Mendoj se armia kosovare, armia evropiane e Kosovës është sot për sot e pasigurt, është e paqartë dhe është e sunguar. Është e pasigurt, e paqartë dhe e sunguar, sepse e këtillë është edhe natyra e shtetit. Shtetlindja e Kosovës ka qenë një proces i vështirë, ka qenë një proces i cili nuk ka pas precedent, dhe ka qenë dhe është në proces tashmë në fazën e tretë rritjes, i cili përcillet me shumë vështirësi. Në momentin kur një poshnje e këtij ballafaqohet me vështirësi në lindje, është normale që nuk do pritur që ajo poshnje të jetë e gatshme të vrapoj, e integrimi evropian, përgatitja për integrimi evropian është kapacitet i nisë për të vrapuar. Këtë kapacitet shtetin nuk e ka. Duke mos e pas këtë kapacitet, duhet ballafaqohemi me disa skenare. Ne në shoqërinë tonë në përditshmëri ballafaqohemi me skenare të përditshme, të cilat përsëriten në formula politike, qoftë në Kosovë, qoftë në vende tjera të Evropës, në vizitat posaçërisht të pushtetarëve, apo të pushtetasve, apo të diplomatëve të huaj, ku përsëritet e njëjta formulë se Kosova ka një perspektivë evropiane, Kosova ka një armëri evropiane. Problemi i këtij definimi është se është shëndruar në parullë politike, një sojësi dhe parullë atjera të mëhershme politike, dhe kjo është rreziku i iminent i një përsëritje të këtij. Skenari i cili është pak më realist, është se Kosova ka një armëri, por ajo armëri është krejtësisht e mjevur dhe krejtësisht jo konkrete për sa i përket Kosovës. Në një Kosovë skenari, forniza më realiste për Kosovën do të mund të ishte kjo, që Kosova deri në vitin 2020, pra 10 vjet prej sot, të mos jetë vend antar i Bashkimit Evropian, që Kosova deri në vitin 2015 të mos jetë as vend kandidat për Bashkimin Evropian, dhe Kosova brenda 12 muajve të ardhshëm të mos jetë as partner i barabart në fillim të procesit të stabilizimit asociativ si vende tjera të regionit. Nëse ky është skenari realist për Kosovën, atër Kosova është krejtësisht e izoluar prej rrjedhës së përgjithshme të integrimit evropian të regionit. Në fakt është e izoluar prej një lëvizje historike e cila do të inkuadroj të regionin në Bashkimin Evropian.